Ne do ta formësojmë opinionin tonë përfundimtar gjatë javëve të ardhshme, duke parë nëse ka ende gjëra për të bërë dhe nëse ka progres mjaftueshëm. Kemi marrë rekomandimin pozitiv, pa kushte nga Komisioni Evropian dhe unë shpresoj shumë që të marrim dhe mbështetjen e Gjermanisë dhe të kancelarës në qershor. Kancelaria gjermane jep mbështetjen për Shqipërinë, por thekson se ka parakushte deri në marrjen e vendimit në qershor, kërkojnë rezultate në reformën në drejtësi dhe vettingu në polici. Komisioni i pavarur i kualifikimit zbulon shkeljet e gjetura ndaj gjyqtarit të kushtetueses Fatos Lulo, nuk justifikoi banesën e blerë në Kanada për plasje të dhënash në deklarata. Emmanuel Macron pritet me duart rokitje në Kongresin Amerikan, kërkon shmangjen e nacionalizmit ekstrem dhe arritjen e marrëveshjes përfundimtare për programin bërthamor. Shqiptarët kanë krahun më të lirë të punës në rajon, sipas Instatit, për çdo një orë punë të ardhurat janë mesatarisht 351 lekë, administrata e privilegjuar. Shqipëria është një vend pjesërisht i lirë sipas Freedom House, renditet e 75-ta në botë dhe e dyta në rajon për sa i përket lirisë së medias, sfida intimidimi, censura dhe shtypja e gazetarëve. Pas pak do diskutojmë me Aleksandër Çipën. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka shprehur mbështetjen për negociatat e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por në konferencën e dhënë pas takimit me kryeministrin Edi Rama, ajo ka nënvizuar se janë disa parakushte që duhen realizuar deri në marrjen e vendimit në qershor. Nga ana tjetër, Rama nënvizon se Shqipëria nuk dëshiron të humbas kohë duke shpresuar në vendimin pozitiv të Gjermanisë. Kancelaria Merkel ka bërë të ditur se Gjermania nuk ka ende një qëndrim të qartë mbi hapjen ose jo të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por vlerëson se qëndrimi i Berlinit do të varet nga përmbushja e disa kushteve të caktuara deri në mbledhjen e radhës të Këshillit të Bashkimit Evropian. Gjatë konferencës për mediat me kryeministrin Edi Rama, shefja e ekzekutivit gjerman ka vlerësuar arritjet e para të reformës në drejtësi, por shprehet se ky trend duhet të vijojë. Ka disa kushte të caktuara për hapjen e negociatave. Ne do ta formësojmë opinionin tonë përfundimtar gjatë javëve të ardhshme, duke parë nëse ka ende gjëra për të bërë dhe nëse ka progres mjaftueshëm. Sigurisht që do të diskutojmë edhe me partnerët tanë ndërkombëtar. Me lejoni ta them qartë se Shqipëria ka nisur një sër reformash dhe ka patur progres. E kam fjalën për vettingun e qindra gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kjo fuqizon sistemin tuaj gjyqësor dhe ne dimë që procesi po zgjatet edhe tek policia. Unë inkurajoj kryeministrin që të vazhdojë në këtë rrugë. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama ka vlerësuar mbështetjen e Gjermanisë për reformën në drejtësi. Ai shtoi se Shqipëria shpreson të ketë mbështetjen e Berlinit në qershor, ndërsa shpreh bindjen se vendi ynë nuk do të humbas më kohë, pasi e ka fituar të drejtën për të hapur negociatat. Kemi marrë rekomandimin pozitiv, pa kushte nga Komisioni Evropian për çeljen e negociatave dhe unë shpresoj shumë që të marrim dhe mbështetjen e Gjermanisë dhe të kancelarës në qershor. Ka shumë reforma, shumë ndryshime dhe shumë sakrifica që duhen bërë për ta merituar një ditë antarësimin Bashkimin Evropian. Por njëkohësisht, unë kam ardhur këtu për të përcjell kancelarës bindjen time se Shqipëria nuk duhet të humbasë kohë dhe energji në pritje të çeljes negociatave, sepse ka merituar këtë. Në mbyllje, kryeministri Edi Rama u shpreh se Shqipëria është një vend ku ka musliman dhe të krishterë, por besimi i të gjithëve është Europa. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, e krahasoi me një ndërhyrje kirurgjikale atë me cilën do të përballet Shqipëria në vazhdim të rrugës së integrimit në Bashkimin Evropian pas marrjes së rekomandimit pozitiv për statusin. Gjatë dorëzimit të rekomandimit në Komisionin e Jashtëm në Kuvend, Vlautin tha se dëgjoi nga deputetët fjalën dhuratë, ndërsa theksoi se në këtë proces jo vetëm që nuk ka vend për dhurata, por do të ndodhin edhe gjëra që klasa politike ndoshta nuk do t'i pëlqejë. Për këtë arsye, Vlautin u tha deputetëve se do të duhet shumë kurajo në vazhdim. Pasi lexoi pikat kryesore të raportit, ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin u tha shqiptarëve se negociatat janë një proces i vështirë dhe për këtë do të duhen të friksohen pak. Për të antarësuar në Bashkimin Evropian, Vlahutin u shpreh se duhet të arrijmë standardet në legjislacion, sjellje dhe rezultate. Në një farë mënyre duhet të jeni paksa të friksuar, sepse do të jetë shumë e vështirë dhe shumë e thellë. Mendoj se duhet të bëheni gati për këtë.
Këto quhen negociata, por në thelb nuk ka asgjë për të negociuar. Më mirë t'i quaj bisedime për antarësim, sepse ju duhet të përafroni jo vetëm legjislacionin, por edhe sjelljen dhe rezultatet me standardet e BE. Në lidhje me 5 prioritetet, pas pyetjes së deputetit të LSI Petrit Vasili, Vlauti u përgjigj se këto do të mbeten edhe pas antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Absolutisht që ngelen si prioritete. Do t'jenë prioritete absolute gjatë negociatave, por edhe pasi vendi të antarësohet në BE. Në fjalën e tij, deputeti socialist Bledi Çuçi vlerësoi punën e qeverive në 20 vitet e fundit, edhe pse sipas tij opozitat e këtij vendi gjatë kësaj kohe nuk kanë punuar si duhet. Absolutisht të gjitha qeveritë, të paktën në 20 vitet e fundit shqiptare kanë kontribuar përkundër, ndoshta opozitave në kohë të ndryshme që nuk kanë pasur një sjellje të njëjtë. Deputeti i Partisë Demokratike Nkelej Talibej u shpreh se raporti nuk është aq pozitiv për Shqipërinë, duke përmendur krimin dhe drogën. Statistikat tregojnë këtë gjë. Trend në rritje të krimeve që lidhen me prodhimin dhe kultivimin e narkotikëve. Aludimit se rekomandimi u dha si një dhuratë për Shqipërinë pasi nuk e meritonte, i dha përgjigje ambasadorja Vlautin. Ajo tha se në këtë proces nuk ka dhurata. Nuk ka dhurata në këtë proces. Ju lutem, mos mendoni se gjatë gjithë procesit të antarësimit do të merrni ndonjë dhuratë. Ky është një proces shumë kirurgjikal. Vlautin u shpreh se Shqipëria do të ketë sukses në këtë proces më shpejt se sa vonë. Një muaj më pas, KPK-ja ka zbardur vendimin e 3 komisionerve, Genta Tafa, Brunilda Bekteshi dhe Etleda Çiftja, ku argumentojnë arsyet përse Fatos Lulo përjashtohet nga sistemi i drejtësisë. Në vendimin prej 23 faqe, KPK thekson se në përfundim të procesit të rivlerësimit për Lulon vetëm për kriterin e vlerësimit pasurisë, referuar analizës për pasuritë dhe për të ardhurat, konkludon që gjyqtarit i jepet masë disiplinore shkarkimit nga detyra. Vendosi shkarkimin nga detyra. Një muaj pasi vendosi shkarkimin nga detyra për ish-gjyqtaren kushtetueses Fatos Lulo, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka zbardhur arsyetimin e vendimit. Komisioni arsyeton mes të tjerave se Fatos Lulo u shkarkua nga vetingu, pasi nuk justifikoi burimin e lishëm të pasurisë së tij, si dhe ka mospraputje të deklarimeve të bëra në ILDKPI dhe deklarimeve të bëra për efekt të vetingut. Sipas komisionit, nga analiza e pasurisë në vite, ka rezultuar se në vitin 2004 para marrjes së detyrës, Fatos Lulo ka deklaruar në ILDKPI një apartament banimi në ndërtim 150 metra katror në Toronto, Kanada, në vlerën e 14.200.000 lekëve, të pa hipotekuar, me burim nga aktiviteti si avokat. Depoziti jashtë vendit Toronto, Kanada, në shumën e $400.000 kanadez, me burim nga puna në emigracion, si dhe një ua të motrës në vlerën e $480.000 për blerjen e një shtëpie në Kanada si dhe nisjen e një biznesi privat, ndërsa në deklaratën bashkangjitur deklaratës së pasurisë dhe veting 2017, thuhet se asgjë nga ato që është deklaruar në vitin 2004 nuk është e vërtetë, por sipas komisionit, kjo gjë bie ndesh dhe me deklaratat e bëra nga Lulo të interesave private periodike vjetore në deklaratat e viteve 2005 dhe 2006, ku mes të tjerash ka deklaruar shitjen e apartamentit në Kanada në vlerën e 160.000 lekësh, tërheqjen e depozitës kesh në Kanada, si dhe shlyerjen e uasë së motrës. Pas aktësi, komisioni ka gjetur edhe në deklarimet e bëra për një zyrë 74 metra katror në Tiranë, pasi në vitin 2004 është deklaruar e blerë në vlerën e 13.800.000 lekëve, me burim nga aktiviteti si avokat, ndërsa në deklaratën e vitin 2017 është deklaruar në përdorim me të drejtë blerje me anë të një kontrate të panoterizuar. Komisioni shmon se këto deklarime të rreme cënojnë në rënd figurën e gjyqtarit kushtetues, duke përfaqësuar institucionin më të rëndësishëm të drejtësisë, i cili shërben si garanti kushtetutës. Ndonse kishte paralajmëruar këtë të mërkur shpalljen e vendimit për gjyqtaren e kushtetueses Altina Xhoxha, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka vendosur të shtyjë edhe me një javë verdiktin. Kjo pas dokumentave shtesë që gjyqtarja paraqiti në komision, ku justifikonte të ardhurat e saj dhe të bashkëtuesit për pasurinë e krijuar. Vendimi do të shpallet në 3 maj, ishte kryesuesja e trupit gjykues Etleda Çiftja, e cila njoftoi shtyrjen e vendimit. Në seancën dëgjimore të 23 prillit, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit e akuzoi atë për mos përputhje deklarimesh për një apartament 101 metër katror në Tiranë dhe mos justifikim të kësaj pasurie në vlerën e 4.8 milion lekëve. Për një apartament të dytë në gjirin e Lalzit, KPK-ja ka konstatuar mungesë të ardhurash në vlerën e 450.000 lekëve, si edhe përfitimin e 100 metrave truall më shumë se sa sipërfaqja që i takon.
Shqipëria është një vend pjesërisht i lirë dhe renditet e 75 në botë për sa i përket lirisë së medias. Në këto përfundime kanë dalë dy organizatat, Freedom House dhe Gazetarët pa kufi, në raportet më të fundit. Shqipëria është e dyta në rajon për nga liria e medias, ndërsa përpara saj qëndron vetëm Bosnjë-Hercegovina. Në rang global, dy organizatat paralajmërojnë se gazetarët po përballen me sfida mjaft të mëdha për fshirë intimidimin, censurën dhe shtypjen. Dy organizatat e mirënjohura Freedom House dhe Reporterët pa kufi kanë publikuar së fundmi dy raporte të orientuara mbi lirinë e medias, ndërsa Shqipëria dhe Kosova janë konsideruar si vende pjesërisht të lira. Në këtë kategori janë vlerësuar edhe vendet të tjera të rajonit si Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina dhe Mali i Zi, ndërkohë që Serbia dhe Kroacia konsiderohen vende të lira. Freedom House në rang global vlerëson se media po përballet me kërcënime të reja, ndërsa e vë theksin tek regjimet autoritare, mjetet shtypse, si dhe intimidimin dhe kërcënimin e gazetarëve. Sipas organizatës që ka analizuar të dhënat nga 195 vende, në vitin 2017, 88 prej tyre radhiten në mesin e vendeve të lira, 59 vende janë me liri të pjesshme dhe 49 në mesin e vendeve jo të lira. Ndërkaq në raportin e publikuar nga organizata Gazetarët pa kufi, Shqipëria renditet e 75 në botë për lirinë e medias, si dhe e dyta në rajon pas Bosnjë-Hercegovinës që mban vendin e 62. Pas Shqipërisë vjen Serbia e pozicionuar në vendin e 76, Kosova në të 78-in, Mali i Zi në pozitën 103, si dhe Maqedonia që është e 109. Vendet me performancën më të mirë në këtë aspekt janë Norvegjia, Suedia dhe Olanda, të cilat renditen në krye të klasifikimit, ndërsa shifrat më negative i përkasin Turkmenistanit, Eritreas dhe Koresë së Veriut, që qëndrojnë në fund të tabelës. Për të folur më shumë mbi këtë çështje, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente zotin Aleksandër Qipa nga Unioni i Gazetarëve. Mirëmbrëma zoti Qipa, sa shqetësues është fakti që Shqipëria renditet në mesin e vendeve pjesërisht të lira për sa i përket lirisë së medias dhe e dyta në rajon? Është shumë shqetësues për komunitetin e gazetarëve dhe në përgjithësi atë të mediave. Për disa arsye, sepse realiteti mediatik shqiptar është një realitet që sundohet nga marrëdhëniet informale të punës në media, midis kategorive që e formsojnë këtë komunitet, përkatësisht midis punëdhënësve dhe punëmarrësve. Së dyti është shqetësues sepse proceset vetrregulluese në mediat shqiptare janë proceset cilat mbeten në stagnacion, nuk kryen dhe natyrisht nuk kanë nisma të cilat të mund të krijojnë një kontrast brenda skenës mediatike të vendit. Së treti janë shqetësuese edhe për një arsye, se asetet publike të frekuencave që lidhen kryesisht me mediat tradicionale, me mediat audiovizive të vendit, janë të orientuara drejt një monopolizimi dhe jo të shpërndara në mënyrë simetrike për të garantuar një pluralitet të posedimit dhe të influencës. Dhe së katërti, që do të ishte më shqetësuese, ka të bëj me fenomenet e censurës dhe më së shumti të autocensurës. Grupet e interesit që i posedojnë mediat tradicionale janë nën influencën apo influencimin deri dhe intimidimin për shkak të interesave ekonomike që kanë dhe për shkak të interesave që lidhen me përdorimin e aseteve dhe fondeve publike. Këto janë problemet të cilat janë denoncuar nga organizatat ndërkombëtare në përgjithësi, por në mënyrë të veçantë dhe periodike prej Unionit të Gazetarëve Shqiptar si një organizat që në mënyrë të qëndrueshme në 10 vjetëshin e fundit është referente për formulimin e indekseve të lirisë së medias në Shqipëri. Zoti Qipa, ju e përmendët intimidimin, censurën dhe shtypjen. Në vlerësimin tuaj, përse ndodh kjo me gazetarët edhe në botë, por kryesisht në Shqipëri? Por kjo ndodh për disa arsye. Më së pari ndodh për arsye të interesit ekonomik dhe kryesisht të interesit politik. Palët politike, aktorët politik, institucionet partijake politike, natyrisht nuk e ushtrojnë censurën në mënyrë të drejtë për drejtë mbi reporterët apo gazetarët, por kanë gjetur një rrugë të tërthort. Ata e ushtrojnë këtë influencë apo intimidim të tyre përmes administratorëve mediatik, pronarëve mediatik dhe aseteve të përdorimit ekzistencial publik, sepse, siç e dim, në kushtet ku në Shqipëri kemi një skenë mediatike inflacioniste, ku ekzistojnë media numerikisht shumë herë më të mëdha nga sa ndiqen dhe natyrisht në përputhje me audiencën që ato kanë kur flasin për mediat audiovizive. Gjithashtu është një fenomen kur mediat e reja, kryesisht ato online, janë në një shifër rekord në realitetin mediatik shqiptar përkundër krahasimit me vendet e rajonit dhe aq më tepër me vendet e Evropës qendrore.
Këto diferenca, këto zhvillime informale në skenën mediatike, edhe vakumet ligjore që nuk mundsojnë rregullimin dhe vetë rregullimin, bëjnë të mundur që aktorët dhe grupet e interesit politik dhe ekonomiko-financiar në vend të mund ta keq përdorin të ashtu quajturin pushtet të medjave, ose më saktë, të ashtu quajturin pushtet të katërt që është ai i medias. Zoti Qipa, dhe një pyetje të fundit, si mund t'i përgjigjen gazetarët këtyre sfidave? A ka një mundësi reagimi? Natyrisht që po. Mendoj që ekzistojnë premisat për një riorganizim dhe ristrukturim qoftë sindikal, qoftë organizativ në një spektër organizatash të komunitetit të gazetarëve. Nga ana tjetër të mund të formalizohet një partneritet social midis kategorive jetike që formsojnë skenën mediatike, grupit dhe kategorisë të punëdhënësve dhe administratorëve mediatik dhe kategorive profesionale brenda strukturave redaksionale të medjave. Dhe së fundi, mendoj që pushteti politik i kryesuar apo i dominuar nga pushteti legjislativ dhe ai ekzekutiv të mund të orientojnë një marrëdhënie komunikimi dhe natyrisht reagimi krejt të ndryshme nga ajo e deritanishmja. Qasja e deritanishme për ta etiketuar komunitetin e medjave, komunitetin e gazetarëve është një qasje e gabuar, që dëshmon një tendencë për autoritarizëm dhe jo një tendencë për të ndërtuar një partneritet ligjor formal i cili e ngre nivelin dhe standardin e marrëdhënies midis dy pushteteve më të rëndësishme, atij politik dhe pushtetit mediatik në përgjithësi. Kjo qasje duhet bërë natyrisht në kontekst me pretendimet e opinionit publik, me pretendimet dhe standardet që synon shoqëria shqiptare si një shoqëri që do të anëtarësohet në vendet e Bashkimit Evropian. Zoti Qipa, unë ju falenderoj për këtë analizë në edicionin qendror të lajmeve. Do të shohim më tej të tjera zhvillime ndërkombëtare. Kongresi Amerikan e ka pritur me duartrokitje të shumta fjalimin e presidentit francez Emmanuel Macron, i cili ka prekur tematika të ndryshme, përfshirë rëndësinë e mbrojtjes së demokracisë, shmangjen e nacionalizmit ekstrem, përpjekjet për të mbajtur larg armët bërthamore nga Irani dhe Korea, si edhe rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit. Macron foli edhe për çështje tregtare, ndërsa edhe një herë ka bërë thirrje homologut amerikan Donald Trump që të mos praktikojë politika proteksioniste. Presidenti francez Emmanuel Macron u prit në Kongresin Amerikan me ovacione në këmbë për afro 3 minuta, derisa duartrokitjet e ligjvënësve kanë shoqëruar shumicën ndërmuese të fjalimit të tij. Gjatë adresimit, lideri i Elizes ka folur për lidhjen e fuqishme që ekziston mes Francës dhe SBA-s, vende që sipas tij sot më shumë se kurrë duhet të angazhohen për të mbrojtur lirinë dhe demokracinë si vlera themelore. Gjithashtu, sipas Macron, vendet duhet të refuzojnë nacionalizmin ekstrem dhe politikat e izolimit. Mëtej, presidenti Macron ka folur për Iranin dhe Korenë e Veriut, dy vende që sipas tij duhet të jenë të denuklearizuara në mënyrë që të ruhet paqja dhe stabiliteti. Iran shall never possess any nuclear weapons. Irani nuk do të zotrojë asnjëherë armë bërthamore, as tani, as në 5 vite, as në 10 vite. Asnjëherë, por kjo politik nuk duhet të na dërgojë asnjëherë drejt luftës në lindjen e mesme. Ne duhet të përpiqemi gjithmonë për stabilitet dhe të respektojmë sovranitetin e vendeve, përfshirë edhe sovranitetin e Iranit. Kjo duhet të arrihet përmes diplomacisë. Unë mbështes edhe përpjekjet e presidentit Trump për të denuklearizuar gadishullin korean. Macron i kushtoi një vëmendje të veçantë edhe mjedisit, duke u shprehur se liderët duhet mendojnë për brezin e ri. Sipas tij është absurde që të mendohet vetëm për ekonominë duke dëmtuar ambientin. Presidenti francez foli edhe për tregtinë, ku kundërshtoi proteksionizmin. Sipas liderit të Elizes, luftrat tregtare nuk bëjnë gjë tjetër, veçse vrasin vendet e punës dhe rrisin çmimet e mallrave. Ekspertët shprehen se kjo është një tjetër thirrje drejtuar presidentit Trump për të mos konsideruar idenë e vendosjes së tarifave mbi produktet e importit. Një sasi rekord prej 8.7 ton kokainë e fshehur në kontenerët e bananeve u sekuestruan në Spanjë. Droga mbrinte nga Kolumbia, ndërsa të paktën 5 persona u arrestuan në kuadër të operacionit treditor në Spanjë dhe 2 në Francë. Droga ishte fshehur në më shumë se 1.000 kuti bananesh. Policia spanjolle ka sekuestruar një sasi rekord kokaine, ndërsa ka gjetur 9 ton drogë të fshehur në disa arka bananesh,
në një kontenier që u ankorua në portin jugor të Algeciras. Origjina e lëndës narkotike mendohet se është Kolumbia, duke patur parasysh faktin se kompania e transportit është e regjistruar në vendin famkeq të prodhimit të drogës. Deri më tani janë arrestuar 6 persona, mes të cilëve 2 në Lyon të Francës, 1 në qytetin Portual dhe 3 të tjerë në Malaga. Autoritetet bëjnë të ditur se këta të fundit janë pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që merrej me trafikimin në mas të kokainës, e cila shpërndahej më pas në kryeqendrat e Europës. Sasia e konsiderueshme prej 9 ton kokain përbën një rekord në Spanjë, ndërsa me shqetësim po shihet rritja e rasteve të tilla që po zbulohen në muajt e fundit. Një tjetër operacion madhor u ekzekutua në portin e Algeciras në dhjetor, ndërsa në mënyrë të ngjashme u gjetën rreth 6 ton lëndë narkotike. Nisur nga këto rrethana, autoritetet e qytetit Portual kanë nisur të forcojnë masat dhe kontrollet, ku në qendër të inspektimeve po vendosen anijet e mallrave që përshkojnë linja transatlantike. Personi shpallur në kërkim nga prokuroria si porositës i vrasjes së komisarit policisë Artan Cuku është liruar nga gjykatat edhe pse ishte hetuar për të paktën 2 vrasje në Vlorë. Shtetasi Bledar Jambelli ka fituar liri në gjykatën e apelit në Vlorë në vitin 2012. Shkak për lirimin e tij nga burgu bën 2 eksperimentime të ndryshme të kundërta me njëra tjetrën në lidhje me gjurmët e gjetura në atentatin e 2 fisht për cilin dyshohej Jambelli. 2 akte ekspertimi të gjurmëve të gishtave, i cili ka arritur në konkluzione të ndryshme brenda muajit dhjetor 2012, janë bërë shkak për lirimin nga burgu të Bledar Jambellit, personit të shpallur në kërkim nga prokuroria si porositës i vrasjes së Artan Cukut. Jambelli ishte hetuar për ngjarjen e ndodhur në 30 nëntor 2006 rreth orës 15 në lagjen 11 janarit Vlorës, ku mbetën të vrarë Shpëtim Muka dhe Ervis Shehaj dhe u plagos Edvin Zanaj. Ndosja e kësaj ngjarje është pezulluar nga prokuroria e Vlorës, por rihapja e saj u kërkua nga policia në vitin 2012. Sipas vendimit të gjykatës, në 6 dhjetor të atij viti në Rinas, policia ndaloi me iniciativë shtetasin Bledar Jambelli, i njohur edhe si Ricard Muho, si dyshuar për vrasjen e shtetasit Amarildo Delaj në 4 shtator 2012. Në këtë rast, policia ka sugjeruar rifillimin e hetimeve të pezulluara për vrasjen e 2 fisht të Shpëtim Mukës së Ervis Shehajt dhe plagosjen e Edvin Zanajt. Bledar Jambellit janë marrë gjurmët e gishtrinjve për të krahasuar me ato të gjetura në makinën e përdorur në vrasjen e ndodhur në Vlorë. Akti i ekspertimit i datës 14 dhjetor 2012 me numër 11584 i kryer në policinë shkencore theksonte se gjurma A është formuar nga gishti i dorës së unazës dhe i vogël të dorës së djathtë të Bledar Jambellit. Por i pandehuri ka mbajtur qendrim mohues në lidhje me ngjarjen, duke deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me këtë. Akti i ekspertimit është përsëritur në datën 30 dhjetor 2012 për gjurmë të tjera të gjetura në makinë dhe konkluzioni me numër 12117 shprehet se gjurma papilare e shënuar me shkronjën B e fiksuar në vendin e ngjarjes nuk është formuar nga duart e Bledar Jambellit. Në vendimin e pafajësisë për Bledar Jambellin, gjykata e apelit Vlorë shprehet se ekspertimi i gjurmës së gjetur në vendin e ngjarjes, e cila përkohej me shenjën e gishtit të Bledar Jambellit, nuk ka vlerë pasi vendi i gjetjes dhe marrjes së gjurmës A nuk është shoqëruar me fotografi. Me këtë argument, gjykata e lartë nuk pranoi rekursin e prokurorisë për pafajësinë e Bledar Jambellit. Në Shqipëri, një qytetar paguhet mesatarisht 351 lekë për orë pune, duke bërë kështu që shqiptarët jenë më pak të paguarit në rajon. Sipas të dhënave të Instatit në bazë të sektorëve, më të paguar janë punonësit e kompanive financiare dhe të sigurimeve, ndërsa ata që paguen më pak janë të punësuarit në sektorin e shërbimeve dhe sektori përpunimit të mallrave. Përsa i përket orëve të punës më të privilegjuarit janë administrata, cilët realizojnë më pak se 40 orë punë në javë. Që shqiptarët paguhen më pak në rajon këtë tashmë e dim, por Instat ka nxjerrë një studim sipas të cilit rezulton se mesatarisht një shqiptar paguhet me 351 lekë për një orë pune. Të dhënat i referohen viti 2016, ku vjetërese si përmarrjet që paguhen më shumë janë ato që zhvillojnë aktivitete financiare dhe të sigurimit, ku një orë pune kushton 700 lekë. Në bazë të orëve totale të paguara, paga në këto sektor arrin deri në 124.000 lekë në muaj. Pas kësaj renditen aktivitetet e informacionit dhe komunikacionit me 521 lekë për orë. Aktivitetet ekonomike me koston më të ulët janë akomodimi dhe aktivitetet e shërbimit të ushqimit me 241 lekë, industria përpunuese me 250 lekë dhe furnizimi me ujë, aktivitetet të trajtimit dhe menaxhimit të mbeturinave me 254 lekë, por sa orë në javë punojnë shqiptarët. Më të privilegjuarit për këtë rezultojnë të jenë punonësit e administratës, pasi janë të vetmit që punojnë më pak se 40 orë në javë, që është edhe limiti i vendosur me ligj. Sipas të dhënave të Instat, sektorët ku punonësit punojnë me orar më të gjatë
janë në pasuritë e patundshme. Anketa është kryer në terren në periudhën prill-maj 2017 dhe ndjek një periodicitet 4 vjeçar. Anketa e kostos së punës kryhet pranë ndërmarrjeve dhe përbën një nga burimet kryesore për matjen e niveleve dhe përbërjes së kostove të punës. Shqipëria, një vend ku mbizotrojnë disa besime fetare, ka trumbetuar shpesh si një vlerë tolerancën dhe bashkëjetesën fetare, por nga një studim i fundit i bërë nga PNUD-i, rezulton se armonia fetare është në fakt vetëm për shkak të laicizmit. Të paktën 80% të të anketuarve mendojnë kështu. Nga gjetjet rezulton se vetëm 5% e shqiptarëve ndjekin ritualet në mënyrë të përjavshme. Pjesa tjetër shkon në kisha apo xhami vetëm në momente morti ose festash fetare. Në një studim të fundit të PNUD për tolerancën fetare në Shqipëri, diskriminimin dhe nivelin e besimit, rezulton se shqiptarët kanë një nivel përgjithsisht të ulët informacioni ose njohurish për fe të ndryshme. Studimi referohet një kampioni për 1100 persona të zgjedhur rastësisht dhe informacionet e tyre për 5 komunitetet kryesore fetare në Shqipëri: musliman, ortodoks, katolik, bektashian dhe protestant. Nga gjetjet e studimit rezulton se në përjashtim të komunitetit musliman, më shumë se gjysma e pjesëmarrësve në sondazh deklaruan se kanë pak ose as pak njohuri për fetë e komunitetit ortodoks, ati katolik, bektashi dhe protestant. Por a është Shqipëria vendi i tolerancës fetare? 60% të anketuarve janë përgjigjur me po, dhe qëndrimet ishin në 2 drejtime. Ndjenja kombëtare sipas tyre ka ushqyer tolerancën fetare dhe se laicizmi ka ndikuar në tolerancë fetare. Në presidencë ku prezantuar raporti, kreu i shtetit Ilir Meta vlerësoi rolin e klerikëve për të forcuar harmoninë fetare në vend. Dëshiroj të vlerësoj gjithashtu nismën e fundit të kreve të bashkive fetare në Shkodër për të ndërgjegjësuar komunitetin, për të forcuar vlerat e familjes dhe për t'u kundërvënë veseve që po gërryen këto vlera si droga, bixhozi, bastet e njëkohësisht për të sensibilizuar institucionet shtetërore të luftojnë me forcë ndaj këtyre fenomeneve dhe antivlerave sociale. 80% të anketuarve mendojnë se toleranca fetare është më e fortë në nivel vendor, ku ka komunitetet përzjera. 76% e të anketuarve lidhin tolerancën me faktin se shqiptarët në përgjithësi nuk janë shumë fetar. Gjetjet tregojnë se qytetarët zgjedhin sjelljen më shumë se sa fen. Vetëm 5% ndjekin shërbimet fetare çdo javë dhe 50% ndjekin ceremonitë fetare vetëm në momente kyçe të jetës, si lindje, martesë ose mort. Por ajo që bie në sy është se rreth 15% të anketuarve shprehen se simbolet dhe ritet fetare nuk duhet të lejohen në administratën publike ose në shkolla. Asnjë nga shoferët e transportit për nxënësit të cilët u testuan për alkool këtë të mërkur nuk rezultoi i dehur. Gjithsesi rrugorët e Tiranës kanë gjobitur 15 drejtues mjetesh të cilët nuk përdornin sistemet e fiksimit dhe të rripave të sigurisë. Transporti specializuar i nxënësve ishte fokusi i kontrolleve të përqendruara nga efektivët e policisë rrugores në Tiranë. Nga verifikimet dhe kontrollet e ushtruara nga policia rrugore janë konstatuar dhe proceduar administrativisht 15 drejtues mjetësh të transportit të specializuar për transport nxënësish, të cilët nuk kanë përdorur sistemet e fiksimit dhe rripave të sigurisë. Nga ana tjetër, 10 shoferë u gjobitën për mos përdorim të kaskës mbrojtëse për ata që transportojnë fëmijët në shkollë me motorcikletë. Ndërka që gjobitën 23 shoferë të tjerë për parkim të gabuar dhe janë testuar për alkool 65 drejtues mjetësh të transportit të specializuar, të cilët kanë rezultuar negativ. Mjekët infeksionistë sugjerojnë vaksinimin edhe në këtë periudhë për të parandaluar dhe për të mbrojtur nga fruthi. Kjo për shkak se vendi ndodhet në epidemi ku ISHP-ja raporton për 600 persona të prekur nga ky virus, ndërsa në infektiv mesatarisht shtrohen në spital rreth 5 persona në ditë me fruth. Shpërthimi i epidemisë së frutit me përmasa të afërta ndodh në Shqipëri pas 30 viteve. Instituti i Shëndetit Publik raportoi për 600 persona të prekur nga muaji janar deri më tani, ndërsa tek të rriturit ka ditë që në shërbimin e infektivit shtrohen rreth 5 persona në ditë. Mesatarja e shtrimeve varion midis 3, 4, 5 në ditë, ndonjëherë nuk ka asnjë rast të shtruar, që paraqiten midis 5 deri në 10 raste, por jo çdo egzantem, pra çdo pullë e kuqe në lëkurë në këtë periudhë vitit është fruth. E rëndësishme është që fruthi duhet bërë kujdes në izolimin ose në vetë izolimin e rasteve. Pra aty ku bie, duke ditur që sëmundshmëria për hapet ose kontagioziteti është shumë i lartë. Nisur nga kjo situatë, profesor Dr. Tritan Kalo, mjek infeksionist, thotë se duhet të vazhdojë vaksinimi përtej kalendarit të përcaktuar,
Pasi edhe në botë këto ditë që përkojnë me javën e vaksinimit, autoritetet shëndetësore kërkojnë dorëgjësimin e popullatës. Vaksinimi duhet bërë në çdo ditë të vitit në ato grupe që nuk janë vaksinuar, në ato grupe që nuk janë imunizuar si duhet. Nuk ka të përcaktuar fruthi që duhet bërë në janar, në shkurt, në mars, në prill. Gjatë gjithë 365 ditëve të vitit duhet imunizuar popullata. Por përse është kjo rritje e rasteve të fruthit? Është perceptimi që ka më shumë raste, sepse këto raste tashmë adresohen të nxitur dhe nga publikimi i rasteve, nxitur nga informimi sakt që bëhet nëpërmjet mjeteve të mass medias, që në rast se kanë pulla të kësaj natyre, me njëherë të adresohen tek mjeku, qofshin dhe pulla që nuk dalin alergji ose të tjera, po të paktën shkalla ndërgjegjësimit ka bërë që njerëzit të adresohen në kohë dhe në vendin e duhur. Mjekët infeksionistë thonë se ende ka prindër që refuzojnë të bëjnë vaksinimin tek fëmijët, por mohojnë shkencërisht se vaksina shkakton autizmin. Tek adultët, më të prekur nga fruthi rezultojnë grup moshat e të lindurve midis viteve 80-90.